Në vim të protestave të saj, opozita ka kërkuar me çdo kush largimin e qeverisë. Niveli i lartë i korrupsionit tek zyrtarët, papunësia dhe varfëria që ka prekur shqiptarët, sipas deputetëve të opozitës, është një arsye mjaftueshme që kryeministri Rama të lërë detyrën dhe vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Sipas tyre, buxheti që parlamenti kërkon të miratojë shton më shumë varfërinë tek qytetarët dhe rrit abuzimin e pushtetit. Ndërkohë që njerëzit vrasin veten për pushimin e padrejtë nga puna. Në këtë kohë, këta vjedhin 400 milion euro nga doganat. Po miratojnë sot një buxhet që nuk do të ketë pagesë për papunësim, që nuk do të ketë pagesë për shtresat nevojë, që nuk do të ketë pagesë për persekutuarit politik. Po miratojnë një buxhet i cili nuk do të ketë investime. Që rrjedhimisht nuk do të ketë vende pune, nuk do të ketë entuziazëm ekonomia, po do të shkojnë zgrip dita ditës. Po na jemi nëndër sot, ti eqim nga pushteti këta maskarej, të qeveri kriminale. Edi Rama është ai që i detyroi shqiptarët, që të ngrihen sot për të përzën këta kriminel nga pushteti. Është ky pakt me kriminelët dhe jo me qytetarët, që i ka dhënë këti njeriu të pacip në politik, një të keqe që kur nuk i ardhë më përpara shqiptarëve në politik, që sot mos doj t'ja di fare për kontratën që ka bërë me qytetarët. Neve së bashku, shumë shpejt, do drejtohemi kutive të votimit, sepse vetëm zgjedhjet e lira të ndershme, ato zgjedhjet që ky kryeministër kur nuk do doj, jo nuk do t'jetë në zgjedhje, kur nuk do doj që t'i realizoj, vetëm zgjedhjet e lira dhe demokratike do t'i japin mundësi shqiptarëve, që jo vetëm e dramatiki, po shqiptarët kanë qeverinë që meritojnë për t'i qeverisur. Neve sot i themi këtij kryeministri, i cili kërkon të na përçajë në veri dhe në jug, neve jemi të gjithë së bashku sot për t'i thënë Rama ik, Rama ik. Neve nuk do t'i ndalim protestat, për ndryshe mos bindja civile e ka nisur. Neve ishim të shumë në datë 10 dhjetor, jemi shumë sot, do jemi shumë nesër, deri sa Rama të iki, deri sa kjo qeveri të iki. Rama ik sepse sot po i varfron shqiptarët, Rama ik sepse sot po i burgos shqiptarët, Rama ik sepse sot po i qon kurbet shqiptarët, sot shqiptarët janë më të varfër se kur. Pse? Sepse ky i rrit taksat. Pse? Sepse ky i mbyll qepenat. Pse? Sepse i fut në burg për kuponin tatimor. Po çfarë ndodh nga ana tjetër? Një grusht i vogël parazitësh, me beqaj e gjiknur, me tahir e me sehir, pasurohen sot kurrisë qytetarëve shqiptarë. Ne këtu jemi për të shporur nga tempulli i demokracisë, nga ky kuvend që e kanë bunkerizuar Shqyri Tahirin, Shqyri Pushatin, Shqyri Qiklujë dhe Shqyri Beqen. Qëfar ka ndodhur këtë vitë Shqipëri? Ka më pak student regjistrum, më pak student, por më shumë burgosur. Nuk duhet t'ishin burg, njerës që s'ka mundësi të paguajnë energjinë elektrike. Në burg duhet t'ishin kriminelët që si dhe njashtë, kriminelët që janë shoqërinë e Edi Ramës. A i duhet higi! Pushteti është i juaj, shteti është i juaj, ju paguani taksa, ju e mbani, ju keni drejt, kërkoni llogari, ju keni drejt, ti ndroni qeverit. Prandaj edhe propozimi i kryetarit Partisë Demokratike, Zotit Basha, është qeverit teknike, përgatitje për zgjedhje të reja, në mënyrë që të shpëtojmë nga alianca e qelpsirave. Në protestën e zhvilluar para kuvendit, midis zërave opozitar, ishte edhe deputetja Partisë Demokratike, Josefina Topalli, një nga kundërshtaret kryesore e kreut të Selis Blu, Lulzim Basha. Po ashtu nuk mungoi edhe deputeti Partisë Drejtësi, Integrim dhe Unitet, Dashamir Tahiri, ndërkohë që partia e tij gjendet në koalicionin qeverisës. Ne nuk mund të pranojmë që ato të tallen me jetën tuaj, jo vetëm sot, jo vetëm nesër, jo vetëm një bande që mendon se mund të zbraz vendin ton.
Shqipëri, 73.000 vende pune, ose 73.000 familje, një rogë ma pak. Po si ka mundësi që Serbia hap negociatat me Bashkimin Evropian, vetëm Shqipëria jo. Në mënyrën më paqësore, po më të vendosur, duke qëndruar sot këtu, nesër para kryeministrisë, pas nesër para kryeministrisë, në ditë që vijojnë, aty për para Duku i thënë, ik Edi Rama. A ishi këta që ka blokuar sot njëtë e ndërtimit dhe nuk të lëtë të përshqibur se të pusin në burt. Këta ja prapë fëmit e tyre. A ishin ata që në atë kohë i sulmoni dhe të thoshin kulakët, kasabve, karogjive, berberve, po, dhe këta ja prapë sot që pëjfusin në burt këta. Nga ana e tij, kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha para protestuesve theksoi se krimi i qeverisë teknike për të kaluar më pas në zgjedhjet e parakoshme janë e vetmja alternativë për të nxjerrë Shqipërinë nga kolapsi ekonomik dhe për të bërë të mundur largimin e një klike të korruptuar siç e quajti ai. Demokratët janë nxjerrë nga puna. Demokratët janë pushuar kundërshtim me ligjin. Socialistët e kanë të pamundur që një vend pune. Pa paguar rishfet, sepse vendet e punës, Edi Rama i ka rezervuar për trafikantët e drogës, për tutorët e prostitucionit dhe kriminalet e çfarëdo llojshëm. Por nga ana tjetër një grusht njerëzish këto 2 vite kanë bërë prokopi. Një grusht oligarkësh janë pasuruar më shpejt e më shumë se çdo grup apo shtres tjetër shoqërore në 25 vite. Kush janë këta? Këta janë kokoshi 200 milionësh, Edi Rama, kryeministri më i pasur i popullit më të varfër. Ky është apartheidi, apartheidi Edi Ramës, që tregon me gishtin e ti, popullin e ti si hajdut, kur vetë ka thyer çdo rekord hajdutrie e kusarie. Ndaj bëjthirje sot, çdo protestusi tonin, demokrat apo jo, që në të protestë dhe në dhjetra qindra protesta që do të pasojnë dhe në largimin e Edi Ramës, tregojmë qytetarin ton, tregojmë se jemi ndryshe nga ata, duke mos prekur as një kapele dhe as një fije floku policisë ton. Por të vendosur, për qëndruar deri në fund, me forcën e mos bindjes civile që vetëm sa ka nisur, deri sa të largojmë qeverinë e mjerimit ekonomik, qeverinë e korrupsionit, qeverinë e hajdutërisë, qeverinë e shtetit pa drejtës. Kjo është kampana, kjo është thirrja, ky nuk mund pranohet, këtë nuk e pranuan as afrikanë jugonët, ky është apartheidi dhe këtë do ta rrëcojmë me çdo kusht. Shtrojmë sot si imperativ veglën, instrumentin e fundit sovranit, rrëzimin e kësaj qeverie, krimin e qeverie teknike, një qeverie teknike e cila do të përgatis zgjedhje të lira e të ndeshme, do të përgatis terenin për mos deformimin e vullnetit qytetarve, sepse sot peteja nuk është mes Partisë Demokratike e Partisë Socialiste apo Lëvizje Socialiste për Integrim. Kjo është peteja e qisë shqiptarve, demokratë e socialistë, tos në gjekë, kunder një krushti oligarkësh, kusarësh e kriminelësh. Në protestën e Partisë Demokratike, protestuosit hodhën tymuese ndaj forcave policore, ndërsa u shmangën për plasjet e mundshme midis tyre.